Emetimi i kartmonedhave të reja prodhuar me teknologjinë më të fundit dhe me elemente lartë sigurie, ka shënuar një rënje të konsiderueshme të numrit të kartmonedhave të falsifikuara. Për vitin 2022, numri total është vetëm 343 copë, kundrejt një gjendje mesatare kartmonedhash në qarkullim prej 157 milion copë. Ose 2 copë monedha të falsifikuara për 1 milion copë në qarkullim, kundrejt 5 copë monedha të falsifikuara që ishin në vitin 2021. 50 lek vion të jetë vetëm një monedhë e falsifikuar në sasi të pafërfillshme, vetëm 79 copë për vitin 2022, kundrejt 250 milion copë monedha në qarkullim. Banka e Shqipërisë, policia dhe prokuroria filluan bashkëpunimin institucional në frenimin e falsifikimit të kartmonedhave, jo vetëm të lekut, por edhe të monedhës europiane euro. Marrëveshja u firmos nga guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Seko, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi dhe prokurori i përgjithshëm Ulsian Çela. Palët e angazhuara në këtë marrëveshje marrin përsipër të transmetojnë ose transferojnë mostra të kartmonedhave dhe monedhave të dyshuara. Dhe nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë angazhohet të centralizojë ekspertizën dhe klasifikimin e këtyre mostrave të monedhave kontare apo të huaja të zbuluara në qarkullim, si dhe ato gjatë procedimit penal. Nëpërmjet në shkrimit të marrëveshjes, Banka e Shqipërisë përmbush dhe një nga rekomandimet e Komitetit të Stabilizim Asociimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për mbrojtjen e monedhave nga falsifikimi në përqasje me standardet evropiane. Treguesi i ulët i kartmonedhave shqiptare të falsifikuara, kundrejt atyre në qarkullim, e rendit Shqipërinë ndër vendet me treguesin më të ulët të kartmonedhave të falsifikuara.